Dashur miq, vazhdojmë tutje me pjesën e dytë të emisionit Drita e së vërtetës. Dhe siç e dini në këtë pjesë kemi trajtimin e pyetjeve që ju i keni dërguar, por që linjat vazhdojnë të jenë të hapura për ju. Kontaktet po ishin këtu të shënuara poshtë ekranit. Ne do ju rikujtojmë për dëgjuesit që më ndjekin nëpërmjet radios. 0041445963 është numri i telefonit. Username Skype-it Radio Pendimi dhe numri kryesor i Viberit +33 454 71 848. Këto janë adresimet për mesazhe dhe telefonata kryesisht, ndërkaq vetëm mesazhet mund të shkruani edhe në web faqe rdvpendimi.com. Në rubrikën dërgo mesazh, e që kjo rubrikë gjendet edhe në aplikacion Android iOS. Të mos harrojmë edhe rrjetin social në Facebook, të komentet në live stream ose edhe në mesazhet private. Linjat janë të hapura, ju mirëpresim me telefonata dhe mesazhe, kështu që mos zgulloni të parashtroni një pyetje dhe të merrni përgjigje nga Hoxh Fatmir Latife. Ndërkaq pyetjet e para, vetë se kanë arritur, shkojmë me të parë, thotë o gjendëruam, selamu alaikum, alhamdulillah, na ke fresku me këtë ligjerat. Thot, për rizat të Zotit, nëse ja dënë të mirën këti populli, bëj regull më së paku dy herë në muaj të mbatë kësilla i ligjerat ashtë në të gjitha gjamit. Një sugjerim. Sugjerim i mirë, dhe më thonë ju ka pëlqy trajtimi edhe përzgjedhja temës. E falendere Allah në zëvgjel me siguri se kjo është një temë për cilën me të vërtet kreativitetin edhe të njëtën kohë. Mundësia e artë për të fitu knatësinë e Allahut Azza wa Xhel, edhe të nkohë për të qenë shumë njëri me plot virtyte të larta, dera e këtyre virtyteve pa fije dyshimi hapët pikrisht prej mendimit pozitiv. Prandaj, mendimi pozitiv është vetë ibadeti ndaj Zotit ati kofë shumë falë, në përmet përqëndrimit të kësoj veprimtarie e cila buron mënyrën më të mirë të mëshme, nga kjo fuqi dhe nga kjo aftësi e jashtëzakonshme, njeriu e arrin një mundësi të artë shumë dietar edhe të profileve të ndryshme, jo vetëm të fetar, po edhe të shkencor, e vrenjës majat e sukseseve tyre pa fije dyshimi i kanë prek se kanë qenë njerëz me zemra të bardha. E njeriu zemrën e mirë, që thot populli, kam zemrën e mirë, e tin të kolë ta pyet një njeri vetën, vetë që ka thonë Allahu belil insanu ala nëfsihi basira walau elkama adhira, shqip i bjen se cili njeri e din për vetë vetën e ti, sa është i mirë, sa është i keqë. Unë e kam zemrën e mirë, po unë e kam zemrën e mirë nëse mënoj mirë për tjertë. A valohen e kam zemrën e mirë, mënoj keqë për tjertë, e cja u du suksesin edhe ngecit e tyre më gëzojnë, e sukseset e tyre më idhënojnë, kjo është isharet direkt prej madhënis Allahut se zemrën e mirë nuk i posedon këto cilësi. Do të morë hise në sifatin e Allahot e është mshira, dhëmshuria, dashuria, pritja. Këpo Allahot sa shumë pret, rëbrit e vetë. Sa shumë i pret, sa shumë i duran, sa shumë i arsuetan. Kanë thonë djetarët, sa më arsuetu, arsuetan vlo, vlo, unë mutra, mutrën, besimtarin, besimtarin. Po, hajde dollëm edhe për te i kësaj njeriun, deri sa thot, unë kam arsye deri 70. Po edhe 70-ën, po thot, s'po më kujtuat, a gjindet, a egzistan. Kjo është pastërti e zemrave tona, sepse me zhvillimin shumë të hofshëm të teknologjisë, njerëzit kanë fillu të bëhen të ftofshëm. Kënena ka zhvillim shumë të hofshëm, anë këtë anën tjetër ka zhvillim shumë të ftofshëm mes raporteve njerëzore. Branda për branda nuk flasu me telefon, angazhomi, me rjetet ndryshme sociale, e tërë qështja do të thotë ka fillu që të nabohët pjesë integrale jetës tonë, do të thotë ftohja e raporteve tona. Me automatizëm, duke e ftohë raportin, ne do të thotë zavëndsohët, pastaj që ato energji pozitive binë, duke u zbej, për ditën ku, shejtoni është aq i kujdesshëm që me hedhë, do të thëtë, në mejdanin e fushëve primtarisë ti, se tjetër armë ai nuk ka përveç se cytjeve dhe mashtrimeve dhe edhe të njëjtën ku manipulimeve, e te ja ke dhonë mundësinë. Prandaj, o njeri, kujdes me në mirë, të menduarit mirë, është arma jote kryesore që e ketë drejtë që të bashkë veproj bukur mirë në jetën e kësoj bote për të arrit majët e suksesit dhe kulminacionin më të mirë të mëshëm, më dinjitaz, forum e mënyre më të mirë të mëshme. Qarë, shkënë? Falenderoj shumë për pyetjen. Po, thëtë,
dëshiroj të pyes, nëse djali i Agjës i kam dhënë gjinë një javë deri është shëruar nëna e tij, a kam bërë ndonjë gjuna? Jo, përkundrazi, përveç se ke bërë sevap, e ja ke lehtësu, e ke ndihmu, e ke përkra, e ke mbështet, e ke fituar një fëmijë të çumshtit, sepse ka fëmijë të çumshtit, edhe ka fëmijë biologjik të gjakut. Pastaj ai fëmijë është bën vëlla apo motër i fëmijëve tu, e shumë mirësi dhe begati. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas nonën biologjike, po ka pas edhe nonën e çumshit, Halimen e Saadije. Po. Kalojmë tutje, pyetja tjetër thot, a e prish mendja e keqe zemrën apo nga vjen ndryshimi i zemrës? Po, me siguri se të menduarit negativ ndikon në prishjen e zemrës, në mjegullësinë edhe të njëjtën kohë në hedhjen e papastërtive në zemrat e njerëzve. Njeriu në këtë botë është sikur ai sungjeri i cili do të thotë thith gjëra të cilat nëse janë ujra të pastërta i merr dhe i ngrumbullon afër vete, edhe do të thotë është i pastër. Por una Zot, nëse janë ujra të papastërta edhe ujrat do të thotë e cilat vijnë prej vërshimeve ose diçka të ngjashme, atëherë ai e përmbledh zemrën e vete ose përmbledh në vetveten e vete ato cilat ja ke ofru. Andaj o njeri ta ka dhënë Zoti mundësinë që me pozitivitetin e tën që ti e posedon është një dhuratë e madhe prej Zotit që ta furnizosh zemrën tënde me pastërti dhe me mirësi e pastaj këtë shëndrohet në komoditet e bereqeti i këtij komoditeti do ta përjetosh në botën kalimtare gjithsesi këtu edhe në përjetësinë nëse kur do dalim para madhnisë Allahut aty ku shumë fal. Po, dhe nën pyetje e kësaj pyetje thot si dhe me që kuptoj me zemër, a ndodh edhe të ndryshoj mendja përmes zemrës apo zemra përmes mendjes? Këto janë gërshëtime njëra pas tjetrës. Prandaj sa ka hapësir zemra në mendjen e njerit, aq ka hapësir edhe mendja apo zemra në mendjen e tij, mënyrë domethënë proporcionale, sepse këtu krijohet ai balanci për cilën njeriu duhet ta ketë parasysh gjithmonë, thash edhe më herët, në gjërat e tepruara, do të thotë njeriu mundet të mos gjej pozitivitetin e tij duke i dhënë shkas negativitetit të tij e pastaj ajo të krijojë një problem madhështor në efikasitetin e zemrës së tij, edhe të humbë shkëlqimi edhe pastërtia e zemrës së tij. Po shkojmë tutje, kemi një telefonat, ne inkuadrojmë. Alo, përshëndetje. Selam aleikum. Aleikum selam, selam aleikum. Selam, po. Deshta mi përshëndet Hoxhën mos po në studio, edhe për këtë emision të qelluar, edhe kam një pyetje për Hoxhën. Faleminderit. Urdhëro. Jam këtu në Austri, në Perëndim, edhe ka këshilluar mjeki me shkuën në banjë kështu për mu kurohen. Po. E ndhëm aty ku flajnë dhe me thonë ku banej. E kam kryqin dhëm. Deshta mi e bon pyetjen Hoxhës se i fali 5 vakë namaz. Aty ku falin dhe me thonë kam edhe kryqin. E kam namazin e pranon, a jo. I qartë. Do të merë një përgjigje, faleminderit i ndërëm për telefonatën. Faleminderit dhe për juve, natën e mirë. Natën e mirë, gjithë të mirë. Po, mund të vazhdojmë me përgjigjen. Po. A mund të falem në një dhëmë po. Për kryqë? Shiko, kjo është musafir. Musafiri, do më thonë, nëse ndrejtimin e kibles, largohen këto figura, e për këtyn e qofshin kryqë apo diçka të ngjashme, atër ndrejtimin e kibles nëse largohet, është anash, nuk ka probleme, amen të Allahot ati kofë shumë falë. Po, ti shmangët drejtimit ti, nëse ka mundësi. Por gjithë mund duke këtë regu një kulturë dhe një respekt, për shkak se përderisa tek ne kjo nuk qen pesh absolutisht, për të tjerët qen pesh, është pjesë e besimit tyre. Me pyet, ata unë jam njëri besimtar, falem në rrugën e Zotit, jam musliman, a ka mundësi për këtë ditë që unë e qendroj dhomën e juaj të largoj e pastaj ju ta zaventsoni, apo unë e talon anash për shkak se pjesë e ritualit tim që unë kur falem drejtim kiblës mos të kem as fotografi e as ndonje figur qoftë që i përngjason të thotë gjallesave apo edhe shajave të besimeve të tjera. Kjo nuk bjen ndesh absolutisht.
Qarës, shkojmë tutje, pyetja tjetër, thot, o gjendërum, si është më së mirti të falem kur jam duke udhëtuar? Po mendoj si tjetë vaktet e namazit. Faleminderit Allahut, ju shpërbleft, sepse kam dëgju mendime të ndryshme. Mundësia më e mirë është që njeriu t'i bashkoj edhe t'i shkurtoj, se kjo është një lehtësi e madhe që ja ka dhënë Allahu besimtarve. Normal, këtë praktikë ka bërë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, edhe nëse ka mundësi, pra namazet të bashkohen edhe të shkurtohen. Po, shkojmë tutje, kemi edhe një telefonat në kuadrojmë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, selam aleikum, rahmetullah, brekali përgjith. Përshëndes juve, bla, si ze orgjën e ndërrua, zoti është për blëtë, si ze një temet bashë po, mirë. Po, një dhirit. Dëshë të pjes, orgjën e ndërrua, subhanallah, në Amerikë njërë një gjë bënd da vetë. Edhe, unë e kom përce, unë bëgji, e di shumë njërëzi, thkehen edhe drejtat këtë. Mirë po, që atëj, subhanallah, pak këdi të shuj, se daveti nuk është veçëm të tërguesht fejnë asosia, daveti është në shumë aspekte, e din hoxha i lëro. Mirë po, a i njoni ka shumë me tëllish farfjeri njërëzi atëj vajnë atëj, njoni me të vërtet e provokoj, a më ki e reahja në të bu davet. E une në shpirti, në zimbrën tim, me di shfaqja një keqardje, një negativitet ndaj ataj vlajtë. Sepse e reahi, e naj, dhe më thënë, njep një, një pasqirë të keqë për fejën, dhe më thënë, të ke dalë të bësh davet, am njësë të bësh sabër. E që ta më këti, e di, o gjendiron, se edhe të drejtët e gjenë Amerike, këta, ne, a këndi, une shpreha një keqardje, në vend që njëzit me mëshirë, si pas të dashme të unë, si kur thot i madhi zuar, kur i thot dashme të unë, si ke kam të i mëshishëm, pra i putë putësi, pra ndaj njërzit të kanatë. E di mu zgjatë, hoxha një rrët kësa i qështë. E qartë, do marrë është përgjithë, falim djerit i ndërruam për mesal. Si dhe ju ashtë, zotë, është përbjot me gjëhet i firdevës. Amin, që të mjerit i ashtë juve. Po, mund të shkrive përgjithim. Po, gjithë se sielja e mirë për balë fenomenëve qofshin të pëlqyme apo të papëlqyme, është pjesë për integrale e davetit tonë. Edhe davet ne bojmë gjithë, por ma shumë dhe duhet bojmë i davet me vepra tona. Edhe është shumë është më rëndësi në davet ku nuk është e shëqru me rahmeti, mshira, afërsia, butësia, vëllohi pa tjetër deomoz, a i davet është i dështumë. Daveti që luar është daveti i Muhamedit alayhi salatu wassalam. Ku e ka përdor agresivitetin? Ku gjindet zemrimi pejgamberit sallallahu alayhi wasallam në davetin e tij? S'ka. Nuk është fisabilillah ky zemrim. Prandaj, ky zemrim është menaxhim. Nëse njeriu zemrimin e tij e menaxhon, aja del në butësi, aja del në modesti, aja është ojka e davetit, aja është thirrja për cilën Allahu azza wa jall ka kërku. Shiko, në qendrim, a thot pejgamberi, a thot Allahu në Kur'an, "Wa law kunta faddan ghalidha al-qawli lam faddu min hawlika." Që do të thotë gjuhën shqipe, në kur ti ishe përbuzës, arrogant, i pasjellshëm, me plot agresivitet, kishin më të largu ty njerëzit o pejgamber, por ty të kanë afru se ti ishe i butë me ta. Qysh ka kuptim, thirrja në rrugën e Allahut me agresivitet? Mendematësia, agresiviteti janë prej shejtanit. Ti mund është mi thirë të shejtani me agresivitet. Për të Allah është me butësi, Allah është i mirë, e dënë mirësin. Allah është i butë, e dënë butësin. Allah është i bukur, e dënë bukurin. Pra ndaj rrugët që në aqojmë të kë Allahu, jënë rrugët të cilat i kanë ndjekë profet e Allahot. Profet e Allahot njës më patësor, më të dashër, më të butë, më të dhemshëm. E haj që i udhën është Allahu. Ne nuk i konvertojmë njerëzit në islam. Ne i njoftojmë njerëzit për të islami. Pastaj ata e zgjedhin a e pranojnë, a nuk e pranojnë. E haj që i udhën ata edhe na udhëzoj edhe ne, është Allahu kriju si joni përbashkët. Po, tani kemi disa telefonata, po shkojmë të radhës, të inkuadrojmë dhe lusim tjetër në radhë që të presë në linë dhe pas kësaj dhe inkuadrojmë. Alo, përshëndetje. Selamu alaikum, mirë se duket ka probleme internet, nëse veç nuk konektohet në kohë, shkapuzim dhe pranojmë tjetërën që tashmë është në pritje dhe alo, përshëndetje. Selamu alaikum. Aleikum selam, disa të përshëndes hoxhën. Po.
Dhe disa mja bo një pyqje. Urdhëro. Këtu ku jetoj, punoj me një market. Po? Edhe te Mishnat punoj... Mu ka ofru me punu në marë, se nuk e kum pranu, mu ka ofru me punu e me Mishnat thevet, me salama thevet, një shërbim mështerive. Po? A e kam flejune me punu qitë pun, edhe që se kum punu, pa marë parasysh erën një akumni, aty ku kum punu, era ku përgjitët mishit thevet, po. Salamnat e thevet, erën e akumni. Edhe po. Shpesh herë më kum thonën, a thua e kam haram Qart. Që jam të një erën, edhe po. Am pranohet me punu atë punë se po. Kom afruhet. Keni pyetje tjetër? Faleminderit, vetëm që ta disa një pahurës. Do me një përgjigje, faleminderit, Allah i shpërblyft. Shkëpusim telefonatën që ta pranojmë tjetrën që është në linjë dhe pastaj vazhdojmë me përgjigje. Alo, përshëndetje. Selam aleikum. Alo, selam aleikum, po të gjojemi? Po, telefonatën e kemi në linjë. Alo, selam aleikum. Mirë, plus 33454718848 është numri i Viberit që tashmë e kemi në linjë telefonuesin apo telefonuesin e radhës, me sa po e dëgjojmë apo jo. Selam aleikum. Po, ok. Aleikum selam. Po, mirë se erdhët. Se të kontaktoj, ju përshëndes njerë juve, stafin dhe hoxën. Faleminderit, përshëndetje edhe për ju. Keni pyetje? Po, po, a mundet? Pa tjetër, urdhëro. Unë e punoj këtu në Gjermani. Vetëm se ke... Ke probleme me internetin, kemi shkëputje herë pas e herë kështu. Po besojmë do arrim, inshallah. Vazhdo me pyetjen. Punoj, kam marrë pare prej banke. Po? Edhe ndërkohë më ka një pare të cincave, kamatës më ka një. Po? E për shuëgjën, ka të bëjmë të pare ati gjuj, apo të stilodë, ku një se unë si marrë ato pare, më gupëton? Po. Ato të hola, që nga një prej cintave, kreditit. Po, kjo. E ta është presi përgjigje për hoxës, sa të bëjmë ato para? Po, do marrësh përgjigje për këtë pyetje. Faleminderit për telefonatën. Faleminderit, përshëndes. Ju përshëndesim dhe një, dhe gjdo të mirë, salamu alaikum. Shkëpusim, përshëndesim dhe shkëpusim edhe këtë telefonat për të vazhduar tutje me telefonatën që është në pritje me sa po e shojmë dhe inkuadrojmë. Po, alo, përshëndetje. Selam aleikum. Po të gjojemi? Selam aleikum. Aleikum selam, rahmetullah, mirë se erdhët. Desha t'ja bëj hoxhës një pyetje. Urdhëra, hoxha është duke të dëgju. O, nëse i vesh pantollat, e të bim pak në ngushtë të koma, pa e vesh një gjanë të këtër në të gojtë, a është gjithë shkanë regull, apo jo? E dyta pyetje ke, po? Njali u martu me një Gjermane. Po të është i prind e vetë nuk pëdojnë me lanë që më këthy nusja më bo muslimane. O në i bërti ta djarit i thash prit një herët se nusja është shtatë zana, i thash prit një herët që më vjen puna më pri se kjo pëdën më prish me bob të vetë, që nuk pelejan boba i vetë më bo kjo muslimane. I thash prit një herët, tek tërna edhe pak në të vazhdojnë koha, nashta kur të lindë e nashta pajtohet edhe boba i vetë. A e kam gjuna që i thash djarit me prit apo jo? E qarë, do marrë është përgjigje, faleminderit shumë. Selam aleikum. Aleikum selam, rahmetullahi, përshëndesim, gjithë të mirë. Dhe shkojmë edhe me një telefonat, dhe pas taj vazhdojmë me përgjigjet e këtyre 3-4 telefonatave. Alo, përshëndetje. Selam aleikum. Aleikum selam. Ula, mirë se erdhët. Mirë se ju gjej. Ju përshëndes juve në studio. Faleminderit. Sidomos hoxhën e nderuar. Për ligjëratën dobi prurse, sidomos për temën që është aktuale dhe ka pas interesim shumë, do me thanë. Këtu desha të një koment, hoxhës, nëse mundet me bo, se për shembul unë në shoqëri time, kur thomë do një shoqës, a kene dëgjue ligjëratën e filan hoxhës, a jo, tha, se mo po përsëritën të njëjta gjona. Do me thanë, i ka hu pak efekti ligjëratave se të njëjta tema, do me thanë, nuk du të shtjelohen, këtë dhe shtë ta përshëndes hoxhën që e ka gjithë një temë ma interesante. Po. E kështu do me thanë, du të kenë qasje ma ndryshe, pak një metodë ma ndryshe të bëjnë, edhe dhe shtë ta pyshë si pytja, si thamë se me të vërtet neve kemi Kuranin,
du t'jemi perfekt, do me thani, shdo pik pamje, mirë po ta shoqan nëse bon një koment, se këto dukuri negative ka të shumë, po na paracite, na me kuran jemi, do me thani. Shkurorzime, jam mahnit një dit kur kam dëgju se ma shumë ka shkurorzime më brenda vitit se sa martesa, vrasje, jemi dëshmitarë, si do mos rinia, leqë të kanë betë pa respekt, mos t'i numroj shumë kam, rinia kanë betë në për kafeteri duke shpenzuar kohën kotë, punën e neglizhojnë shumica në vendin tona, kur dalin në vendet tjera me keqari, po themi pastrojnë banjot publike me vullnete krenari, pastërti në vendet publike nuk e mbajnë si duhet, nuk lindin fëmijë një ose dy se friksohen për riskun e tyre, mikpritja është zbehur e shumë e shumë të tjera. Mos ju marko, ju faleminderit shumë. Mendoj qofshi, natën e mirë dhe juve, çdo të mirë. Dhe po, shkojmë pak për zgjidhje. Pastaj edhe me telefonata tjera, dashur mi qëndrojmë pak më gjatë në linë dhe inshallah pas i japim disa përgjigje vazhdojmë me telefonata tjera. Pra, ishim me pyetjen e parë në linë me Market, am lejohet të punoj ku ka mish të derit dhe kam punuar në një vend ku ka pas aromë. Sa unë me kuptu, kjo tha unë nuk punoj ato, mirë për kom një veç aromën. Po, e a kom bo haram, do më kjo nuk është bo me dëshirë dhe vullnetin tuaj, edhe unë e se kuptuva, e falendere Zotin që e ka mundësu Allahu me zavendësu se me kompenzu me një pun tjetër. Gjithë qka që ka bëhot pa dëshire një personit në fjallë, atëherë do më thonë njëri nuk ngarkohet në këtë drejtëm. Falë Allahot ati kofë shumë falë. Po, dhe pyetja tjetër ishte në bankë, ka marë para dhe... Po, i kanë mbet ato centa, ato do më pjesë e mbetur e parës ka marë, që ka me bëhë, fillimisht gjithë djetarët janë unik në këtë pikë që personin fjallë nuk do të duhe me përfitu nga kja, por duhet këj me i shpërën, me i largu nga kontja e ti, duke i dërgu tek njerëz tjerë, që do të thëtë, kjo për ta është ndaluar, kurse për të tjiret, e si do mos në shërbime publike, si që janë, do më thonë, banjot publike e të ngjajshme, lejohet mu përdorë. Po? A është të qartë? Po. Dhe telefonata tjetër, pantollat e ngushta dhe në diçka mbulesë deri tek gjoja. Nëse vendoset me një mbulesë e çato deri te gjojtë, zgjatë deri te zëjtë të këmbës, me emër të Allahut lejohet më fal. Po, dhe djali është martuar me një të krishterë. Po, unë mendoj që këta do të më pas kujdes, për shkak se duhet i respektojnë shumë familjarët e nusës në këtë rast, për shkak se ata janë tjetrit nacionalitet edhe gjithsesi tjetrit besim, edhe mos të marrin këtë punë me nxitim, për ta marrin me një, do të thotë, me një gradualitet, duke pas parasysh që tash vajza e prindërve gjerman është martu me një djalë shqiptar, edhe me siguri se sillja e këtij djalit mënyrën më të mirë të mundshme, ka me ndiku në përmirësimin e imazhit për ballë prindërve të vajzës, apo të nusës djalit. Andaj këshillën cilën ja ka dhënë nana djalit në këtë rast, që prit deri sa do të na gëzën Allahu me një fëmijë të posalindur, sa që ishte do më thonë pritit të fëmijut, e pas taj dal nga dal, e pranën. Ajë cili e dënë me pranu islamin, e pranën islamin, pyrë po nuk ka nevoj me morë me nëzitim. Feja është qështje personale njeriut, është qështje bindjeve të njeriut. Njeriut e zgjedhë mundësin. Shika sa bukur Allahu thotë në Kur'an, dhe thue o Muhammed, kush donë për juve me besullet besan, kush donë për juve me muhullet muhan. Pra ndaj nuk kanë të drejt njerëzit tja u imponuin. Pse prindrit Gjerman reagujnë ndaj dhondrët shqiptar, sa ata kanë friken se mës burri, këtë rast dhondrë, pe e imponon besimin vajzët të tyre. Pra ndaj këtë do duhe me pas shumë kujdes në punën dhe angazhimi dhe aktivitetin e ti patësor për balë vjehërive ti, që me bindë se one nuk jam duke e imponu besimin askujt e heqë ma pak zonjes apo vajzës t'juve në këtë rast. Andaj, unë mendoj që këtu është aja dyshimi dhe aja dilema që është ngrit që ata kanë frikë se mos është duke u imponu. Pra ndaj, ne duhet me poqe, me mirësi, me dhemëshuri, me një sili, pa dalim besimi, pa dalim, jo me bo përshka këtë rëthonave të qasit, apo të rëthonave të kohës, por me bo për hatër të zotit, se kështu zotit në kam su.
kur ata bindën se vojza tyre pranën islamin jo për shkak se burri e ka imponu, por e ka bo për shkak bindjes së saj, atëherë unë jam i bindun që edhe ata kanë me përkra, se e një popull shumë përparimtar gjermant, e një popull shumë i me mëcimpum, edhe njerës shtë kuptu shumë, pra ndaj, në këtë kuptimin e fjales, unë mendoj që këtë djali, burri kësoj gjermankës, me pos shumë kujdes, me pos shumë kujdes, edhe mos me kuptu ata, se ti je duke imponu, sepse runa zët me ardhë pranimi islamit, si rjedhuj e imponimit, le që nuk arrihet knatësia Allahut, por arrihet hidhrimi Zotit. Zotit dhe mësë. Qartë, tani kemi disa telefonata, po shkojmë, të pranojmë edhe disa. Alo, për shëndetje. Selam aleikum. Selam aleikum. Aleikum selam, mirë se erdhët, jemi drejt për drejt, emisioni drita së vërtetës. Mirë se u gjeta, jem një dëgju se jetoj në Gjermani. Po. Dhe ishta mja bo një pytje hoqës. Po, urdhëra. Kam hup 1.004 mujsh, kështu kam qenë 7 zone, edhe kam vdik të mija këtu në Gjermani. Po? Edhe mas andej, më kanë thonë ata të këtuhe që a dënë me marë të minë me veti, apo dënë me lonë këtu, po në kumë thonë jo, për du me lonë këtu, se s'kum pas letë as sen. Edhe mas 3 mujve, ma kanë që ftesën që me shku me varros të minë. Po, po kur ju më shkuat je me varros, une se kum ditë as kum ditë kështu gju asen. Kur ju më shku një farë si lojkishe, e ato e kanë shti beben kështu në dhenja, 7.000 në kondë vëget. E dhe ishta me vetë vëgjen, a kam diska gjuna që une se kum orë thmin me veti, 4 mujsh ka qenë. Po, po s'kum ditë gju, as kum pos po letra, asen. E qartë. Do të meni përgjigje, falim dire që unë për telefonatën. Edhe oh, një pyetje tjetër. Okej, okay, urdhëno. Edhe kam edhe një tjetër fëmijë dhe ajm ka dek në Kosovë 4 mujsh, ai normal ka ato e kam shtin në Kosovë dhe po po dumja hidis vorrën, a është gjëna me hidis kështu mirë diçka apo vetëm me emën edhe me dot? Po, do të merrni përgjigje edhe për këtë. Faleminderit. Keni pyetje tjetër? Jo. Jo, natën e mirë, ju përshëndes. Natën e mirë dhe juve, që do të mirë. Selam aleikum. Aleikum selam, rahmetullah. Dhe shkojmë me telefonatën tjetër që i kemi disa në linë dhe dashur miq, kërkojmë djetë se ndoshta dikujt i bie që të presë më shumë pak më gjatë në linë, por në momentin e parë që vije mundësia, ne do ju inkuadrojmë në numrin e Viber +383 454 718 848. Do qëndrojmë së bashku edhe për 10 minuta, kështu që besoj inshallah kemi hapësirë për telefonata. Dhe shkojmë tashme i kemi telefonatën në linë me sa po shojmë dhe të shojmë nëse është duke na dëgjuar. Alo, për shëndetje. Selam aleikum, po të dëgjojemi. Alo. Alo, selam aleikum. Aleikum, selam, po, jemi drejt për drejt. Keni ndonjë një pyetje për hoxhën? Po, desha me bërë një pyetje. Urdhra. Lidhe me lindjen e bebës, kur duhet mi këndu azamin? Po. A është pa tjetë kjo? Apo si, cëllën di? Po, keni pyetje tjetër? Jo, faleminderit. Do merë një përgjigje, faleminderit edhe për juve. Alloj, shpërblef, që do të mirë. Mirë, ndërpresim këta dhe me sa po shojmë kemi edhe një telefonat dhe shkojmë e inkuadrojmë. Pra, +3 3 4 5 4 7 1 8 4 8. Alo, përshëndetje. Selam aleikum. Aleikum, selam, ju përshëndes. Përshëndetje edhe për juve. E të një për hoqën. Kohën e fundit jam po shumë vezvese, po më naj edhe në kështën nga pastërtia dhe e marrë një dirë ose qëka të qoftë, e pas 3-4 herë, 20 herë, thamë ju se kom fshi mirë, bim pramje me flejtë, më naj thamë ju atë qash nuk e kom pastru mirë, nashta po t'i nglëm pak si absurde, a martin kjo po më qmendë. Mandina po nervozona, po të tyrona me bija pëqetsusë. Edhe qëka dhe me thonë kja që të vezvese, jo nëse vjen dikosh për ullët, me njëherë e mare shkune, e pas trajt avëlinën, ti është të nditë në vishme nejtë si gjandar është të e rujtë shpinë, kush vëhen e kush pëdel. E di që është pak nështë atë një pytje, së përdi që shumë jo thonë, po mu për më iriton shumë dhe për më nga të sëmën sistemi në e vërë. Po, jo, nuk ka kur farë problemi, do të merë një përgjigje inshallah, faleminderit, Allah është përbleft. Amen, e të juve. Përshëndesim, gjithë do të mirë. Ndërpresim këtë telefonat për ta hapur të radhës. Po shkojmë edhe me këtë. Alo, përshëndetje. Selam aleikum.
Aleikum salam. Shtolla, po, jemi drejt për drejt, keni ndonjë pyetje për Hoxhën? Po. Urdhëro. Ka vdek nona para 2 javë dite. Po. Edhe ka vdek jashtë Kosovës. Një 3-4 dit pa vdek, unë mro me nejt me ta 40 dit. Po. Edhe më thas disa herë, tha që i ka jam shkru, ma tha surën Elhamdulillahin. Po? Tha, me shkru një atë mdoja, tha se kështu, tha s'po mëj mi thonë arabisht, tha e po kam qef, tha kur e ledzaj, tha, na shte e tha mirë. Edhe, na, nëjse motra tha, tha haj se ja shkru jo në tha me kompjuter, tha edhe ja shkru, me shkru një atë mdoja. Tha edhe po? Sot i polqem vetë, une nuk ja shkrua. Mas 3 dite që u dajtëm, nona u dek për infraktit. Mm-hmm. Pa ja shkrua s'njona. Edhe, po kështu u dek, i ki shkry nevojat fiziologike, otike, kështu që i ka kryat. Mm-hmm. Edhe e kam pru, po kër e kam pastru një det para së përrimit. Sikur mi pastru sët mas dite, e nesër mi varros. Edhe, po kështu e buta, dhe ju e ngrine. Ate i ka livri qafa e krejt. Po? Edhe, tani, kër e prënen mi, ate kështu që do të më alashtis, edhe në para se mi qu të vore. Po? Kër e këqyra, ja bona një fotografia, dhe në qashto. E më dak që i livri të sy një djahta, të vishte qërpiko, pak, une nuk disha që ka me thonë se s'na ka ro. E veç të isha, i shoma në ka bo halam. Qartë. Po, e qartë. Jefta. Qitova dhe që mundët më po, njështë i gusë. Po, vazhdojni, na të gjoni dhe inshallah të dmerni edhe përgjizë. Po, po. Allahu i shpërbim. Amin, amin, faleminderit edhe juve, amin. Mirë, ndërprerisim telefonatën për të vazhduar me disa pyetje, pse kemi edhe disa pyetje me shkrim. I fillojmë me të parën, thotë, pse ka gjithukuri negative? Kur po, tem doon pyetje me vend, me plot kuptimin e fjalës njerëzimi ja ka bërç Allahut falënderimin për begatit që i ka, a me këto gjëra të cilat sot ballafaqohet njerëzimi, më së pakti i ka poshije në këtë kohë të zhvillimit dhe të avancimit të teknologjisë që dukurit negative të janë prezent jo vetëm të ne, po gjithë andaj në për glëb. Po. Andaj e lusë Allah në zëgjel që të na udhëzaj, edhe të bëmi njerë cilë do të kuptojmë realitetin edhe nuk do të balafaqohim atë të cilin e kemi punu, sepse gjitha këtu pastaj sprovat që mund të gërshetohen edhe me dënimet Allahut Azogjel, si që në vërshimet, tërmetet, pastaj këtu fatkecit që ufshin natyrora, po shpesher të prodhuara nga mendjet e qëroditura të njerëzimit që balafaqohen me kriza të natyrave të ndryshme, vjen si rezultat të dënimeve që njeriu do të thotë e humbë konstruktivitetin e vetë për çka ka ardhë në këtë botë. E humbë do më dhe i zbehet roli i me këmsisë e Zotit në tokë. Andaj unë mendoj që ne të gjithë do të luajmë rolin konstruktiv, edhe ne duke përgjithë tema për cilën do të thotë njerëzit e kam pritë shumë mirë, falenderoj Zotin, ati ko shumë falë që njerëzit do duhet të mendojnë edhe natë që të jemi të ngarkum, që është emaneti Allahut për ta bërë tek njerëzit, tek vllaznit ton, tek motrat tona, por edhe të tjerë të gjithë që të ngritemi me kapacitete më të mëdha vetëdijsuese. Kur mundësit nuk i kemi pas më të mëdha, edhe të njëjtën kohë neve nuk do duhet të na mungon motivi. Pse në vendet të tjera ka motiv, madje mu që me bo një pastërti ose me marrë një pastërim qoftë edhe të një shërbimi publik, nuk është aja gajle, mirë po në vendin tonë, shpinë tonë, si kur thoi njerëzit të na, po shprej në zhargonin popullor, me të bo shpia ukë. Andaj duhet pa tjetër njerëzit me kuptu që nuk ka vend më të bukur, vend më të mirë se atë dhejun cilin Zotit ta krijoj ty. Andaj mirë mbaje, kujdesu për të ruje, kultivu begatit dhe virtytet, mënyrë që hjeshia e saj të shihet në çdo segment se njerëzit kanë vujt, e janë lodhë, kanë kalu
sprovat natyrave të ndryshme që vesh mi paramendu të kaluaren, është rënqethse ku Zoti na sjelli këtë lirije, këtë mirësie, këto begati. Andaj lusë Allahu na Zogjel që të filloj me punu, se nuk përmirësohet gjendja vetëm duke u lut, por krahas lutjeve duhet edhe të njëjtën kohë me dhonë mund, duke filluar nga individi, nga familja, e duke e shpërnda ndikimin në shoqëri në mënyrën më të mirë të mundshme. Allahu na mëndsoft ja Rabbi. Amin. Dhe hoqë ku e kitë si një mundësin për të përgjigjur shkort, mund të marim më shumë përgjigje. Pa tjetër, okay. Nëse veqesh. Po, shkojnë pyetja tjetër ishte në Gjermani, fëmija 4 muaj, ka ndruar letër. Kjo është bërë pa dëshirën e saj, gjithçka që ka të bërë pa dëshirën e saj, nuk ka, do më thonë, absolutisht ngarkes. Dhe pyetja, si në pyetjen e Kosovë, 4 muaj, a bën me hidi zvarën? Jo, s'bën me hidi zvarën. Po, pyetja tjetër ishte ezani për ditën e bebës. Po, bëhet çat ditë, ditën e 7 është sunet i fort, nuk është farz. Po. Jam shumë vezvese, pi ndonjë rhapa. Po. Vezveset nuk kanë mundësi të largohen nëse njeriu nuk bindet se janë vezvese. E derisa e arrin fuqinë, do të thotë morale, në kuptimin shumë pozitiv të fjalisë, që me morë guximin që edhe nëse të duket që nuk e ke pastru, le qa ditë pa pastru, për hirë të Allahut, e inshallah, pas të kthesh në normalitet. Dije e ndëruara motër, se me vezvese do të dëmtosh shumë e randë sistemin nervor. Nuk ja vlen njeriu me humbë kohën mas vezveseve. Mundohu ta zhvendosh vëmendjen në diçka tjetër, mënyrë që të arrish balansin me kriju mes asaj që ka duhet edhe asaj që ka nuk ka nevoj me përsërit edhe me tepru. Po. Shkojmë tutje për pranojmë, inshallah, edhe një telefonat, edhe pse jemi në minutat e fundit. Po. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Selam aleikum dhe mirë se erdhën në Vetëm Pendimi. Keni pyetje? Po, kam një pyetje. Mordra. Shoqja gruaja jam, po do të më shkojmë haj. Po. Shoqja, apo më dëgjon? Po, urdhëro, vazhdo. Po ta me pyet hoxhën, gruaja po do të më shkojmë haj. Po. Më unë s'po kam mundësi me shkuar. Kjo ka punu vetë, ka fitu edhe po të më shku. A po më shku pa mua me një shoqje? Po. E qartë. Okej, do merrni përgjigje, faleminderit shumë për telefonat. Natën e mirë, faleminderit shumë. Natën e mirë edhe juve. Selamu alejkum. Po, kemi edhe telefonat. Hoxhë, e kemi përfunduar kohën në rregull, a mund të vazhdojmë edhe pak minuta? Patjetër. Mirë, po inkuadrojmë inshallah edhe një telefonat. Sepse, si duket, ka interesim më shumë se sa kemi para parë. Po, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, jemi drejt për drejt në Vetëm Pendimi, keni pyetje. Selam aleikum. Aleikum selam. Rahmetullahi wabarakatuh. E kam një pyetje për Hoxhën, po baza ime tash në vjeçare falet. Po. Edhe po thot, sart falet, i pikojnë lot, edhe e ndinjë shtrëngim në zemër. Po. Edhe një pyetje në ditë e kom, unë ja kom përësit një Kur'an, po. Për fat keq, kjo në jetën zitrëve, ma mi repëton gjermonishtën, dhe me thonën arabi gjermonisht, po une kam kuptun se i koloni që përfin për e këtirve halmadia, që ko jam të aga që di. Ahmedi, po. Po, edhe kuptova që është gabim e kam këthijen të mbrapa. Po. Që të pite kam qenë, në tjera s'ka, më falimin dire, Zotë i rujtë. Amin edhe juve, falimin dire, gjithë të mirë. Po, filloj me telefonatën e cila thoshte, ka ndruar jetë nëna para dy javëve jashtë Kosovës. Ndihma më e madhe që kjo ja bën nonës është kjo me fol namazin vetë. Muqu me fol namaz, sa herë ti të mërsh abdes, sa herë të folës, sa herë elhamin e këndon, sa herë ruku Zotit i bjen, ensejz dhe Allahut Dhul Gjelal balin ja vënon, nona ju të ko hise në shpërblimin tënë. Në hise në namazin tënë, hise në tehjatin tënë, hise në duat e tua. Pra ndaj të dashur vëllezër të ndëruar motra, ju bëj apel që ju ta falni namazin e ta largoni obligimin nga supët e juja, por të njëjtën kohë të vdekurit tuaj, varët e tyre të bëhen dritë e do të kenë me emër të Allahut shpërblim shpirtat e tyre për namazin tuaj, e kjo është një mirësi dhe begati shumë e madhe. Gjithsesi duke shtu edhe mundësinë e sadakës, qëllën Allahu Azza wa Jall shumë e dënë edhe sadaka është një mundësi e artë për ti shpërly shpirtat e të vdekurve në parajsë edhe në përjetësi, insha Allahu Azza wa Jall. Insha Allah. Pyetja tjetër thosh,
gruaja bën të shkojnë haç me shoqë. Nëse është e mundshme me shku me mahram, duhet me shku me mahram. Është rregull që ne ka vënë Allahu dhe i dërguari ti alayhi salatu selam. Por në kohët e sotme, në kohët e avancimit të mundësisë, domethënë shumë të domethënë të rrugtimit, të udhëtimit, lehtësive të mos sikurse është sot në një shoqëri ku ka mundësi të udhëtohet pa pas ndonjë asnjë mundësie të ndonjë problemi gjatë rrugtimit, lejohet inshallah me emër të Allahut, por jo vetëm, gjithsesi në grup me gra të tjera ose mundësia tjetër sikur të është dikush i familjes, qoftë jo direkt i saj, por mënyrë indirekte, mënyrë që do të thotë të kenë përkujdesjen me komoditet më të mirë, mënyrën më të mirë të mundshme, inshallah me përjashtime të caktuara lejohet inshallah me emër të Allahut. Pse jo? Po, dhe pyetja tjetër thoshte, kam vajzën 18 vjeçare, ka shtrëngim dhe lot gjatë namazit. Po, shtrëngimi, sidomos për fillestarët në namaz, ka cytje nga dreqi i mallkuar që ta frigoj që mos të falet personin fjalën këtë rast. Mirë po, nuk do të thotë që është vetëm cytje, ndoshta ka nevojë ndonjë ekzaminim mjekësor, mos ka ndonjë çrregullim, por nëse jo, atëherë është si rezultat i një cytje eventuale e cila kalohet duke e përdor dhikrin e mëngjesit, duke përdor dhikrin e akshamit, duke qenë ma, do të thot, e kujdesur edhe të një të nko duke u shmong syrnit të keq, se shpesh herë balafacimi me të mirat e Allah, ose do më thonë, mos thonja e fjales mashallah për bol të mirave të Zotit, atër vije si rezultat i të mësyshit, e sidomos kjo vrejhet gjatë namazit, kur njëri lidhet namaz, që të vjen ditë një shtrëngim, do një shqetsim eventual, hapja gojes, përgjumësia, e në tira alisht, nuk ndjen nevoj përgjum, por vetëm në namaz e ki këtë penges, kjo është një cytje edhe të një të nko, e cila me një përqendrim edhe një sabër qoftë për disa kohë të shkurtra, me emër të Allahut të i kalohet formën dhe mënyrën më të mirë të mundshme. Të çojturit namaz është një vepër madhështore, të cilën Allahu e don, e lus Allahun azhajal që t'i ruaj vëllezërit dhe motrat tona, edhe të shtoj kapacitetet edhe vetëdijësuese, edhe të devotshmërisë, mënyrën që Allahu azhajal t'jeti kënaqur me namazin dhe ibadetin tonë. Shkojmë me telefonatën e fundit për sonte. Edhe ka përmend këtë kopjen e Kur'anit nga Ahmedit, ata nuk duhet me përdor, sa është verzion i gabuar, sepse ata pretendojnë se pas Muhammedit alayhis salam ka pejgamber. E ju e dini që në Islam është vule pejgamberisë Muhammedi, i biri Abdullahut, nipi i Abdul Mutalibit, sallallahu alaihi wasallam. Po, për hapim dhe telefonatën e fundit për sonte. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Salam alaikum. Alaikum salam, mirë se erdhët. Keni pyetje për hoxhën? Po, kam. Dishta me vetë hoxhën, unë e punoj. Amo i foli 5 vaktet, po ka një herë kur jam shumë punë, e vi me vonis, për shambull drejka, ose i këndia më kalëm, e nuk e foli. E kam gjuna? Po. E kom gjuna që si fali ka zo. Se kur të jem shpe i fali me kohë, si të hinë kohë. A mo diqysh, kur të më ka përcen kohë, që i ka kalu, diqysh s'ka ma zvëllnet, me fali. Po, keni pyetje tjetër? Jo. Do me një përgjigje, faleminderit, Allah është përbleft. Natën e mirë, Allah është përbleft. Amin edhe juve, natën e mirë. Pa tjetër namazin duhet me kompenzu, të kalon koha, por të kur e din që i përdo me të ikë namazë, atër ti ke arritë për shumë kjo përmeni, thamë kalon i këndia, që i bjen, që ke ka falë drejken. Atër falë edhe i këndin që atë kohë, mënyrë që ti eshe sigur të mështë ikë. Pra ndaj, me një menagjim të mirë fill të kohës, jam i bindu se nuk do të ikë namazë. Por nëse ikë namazë, atër duhet me bokaza. Duhet me bokaza, në shola zotin a falë, në udhëzan, në drejtan, në motivan, në stimulan për me e kuptu dashurin e madhën që njeriu e ka ndaj Zotit edhe e reflektohet në namaz.
Po, ta shumë ishë kërkojmë djezë, kemi disa telefonata, për nuk mund t'inkuadrojmë, për shkojmë edhe pak mesajë dhe për mbyllim, sepse kemi t'i kaluar ma dje kohën e regull, kështu që nga bëni Allah nuk mund t'pranojmë më shumë telefonata. Për shkojmë edhe me disa mesajë me shkrim, thot familia ime nuk janë me namaz, po ashtu, thot burri im është me namaz dhe nuk i donë prindrit e mi që janë pa namaz dhe ju ka thënë që njerëzit që nuk falin namaz e kanë zemrën, nuk e kanë zemrën e mirë, çfarë të bëj sepse babai im është prekur. Është mesazh i gjatë, po e shkurtuam kështu, kjo është thelbi. Burri i kësaj motre është gabim këto, sepse prindrit pavarësisht, madje runa zot edhe mos me kanë hiç musliman, e ki obligimi respektu dhe minderu edhe mënyrë më të mirë të mëshme më sielë, se kështu ka vepru Muhammed Ali Sallatu Selam. Kjo sielë agresive këti vlau ton të rebeluar, e cili do më hëm e ka më fëllon edhe argumenton se gjoja e ka zamrën e keqe pse nuk folit, është gabim total edhe bjen desh me parimet e dinit islam edhe me parimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne nuk po i motivojmë njerëzit mos mu fal, por ne po i motivojmë njerëzit mu sjell mirë. Ai që t'ka udhëzu ty, ai e mund të më udhëzu edhe baballokun tën këtë rast. Mirë po është Allahu i cili e cakton. Mirë po mora vëllati ty të udhëzoj Allahun namaz. E ti me këtë sjellje ai ty e motivu dhe stimulu prindrit e gruas tonë me fol namaz, ai duke i dekuraju me fol namaz. Gjithsesi se i duke i largu, gjithsesi ti i duke i vënë në një pozicion që ata thonë çka fiton ky njeri pikë këtij namazit, sepse but kuptimi i tij është në këtë nivel. Edhe realisht, sikur mos ishte dashuria për hir të Allahut, shpesh disa njerëz të cilët falin edhe çka bojnë, me plot kuptimin e fjalës, shumë prej besimtarëve kishin me i dekuraju prej namazit. Kto e tha me përgjegjësi më të madhe morale dhe intelektuale. Prandaj i bëj ftesë atij vllaut ton, edhe çdo vëlla apo motër e cila do të thotë e merr guximin me i klasifikuar njerëzit se ky e ka zemrën e mirë pse folet e ky se ka zemrën e mirë që folet. E ku e din ti kush e ka zemrën e mirë e kush nuk e ka zemrën e mirë? Allahu është ai i cili udhëzon, Allahu është ai i cili cakton, Allahu është ai i cili e din edhe dëshifron. Andaj ti e të e kry namazin, mirë po, je asë klas të parë në sielje. Aj që së falet, babaki, Allah ja ka hapë mundësin e sadakës, e sieljes të mirë, që ti andër nuk mund është me më rria ty ku kam rriaj. Andaj, këto janë qështje me udhëzim të Allahut të bare këvë tala. Por edhe aj i cili nuk falet, një dit do të falet me emër të Allahut. Jam i bindun, se deri sa është besimtari Allahut, është musliman, e kupton rëndësinë e namazit, po shpesh herë ne cilët po falemi, po i pengojmë tjerët me fal namaz. Këtë fjali jam të e thonë me përgjithsinë më të madhe, morale dhe intelektuale, se sjelljet tona janë aq brutale, aq agresive, aq mbjellin indiferencë dhe pengesë nga e vërteta dhe nga realiteti, saq me keq ardhe thamë, Allahu na udhëzoft neve cilët jemi duke bo namaz, se drot do të pyetemi edhe do të ngarkohemi para mallisë Allahut për shumë e shumë njerëz që nuk u falen e ata do të marrin ndoshta arsyetim para Allahut për shkak sjelljeve tona të rebeluara e shpesh të kamufluara me namaz. Allahu na udhëzoft ja Rabb. Amin. Qysh më rujt prej të këqijave të njerëzve nëse ju tregon për diçka të mirë, për shembull, për konkurs të punës që do me hin punë dhe mos më të marr në sysh qysh më vepru. Po nuk i nevojmë ju tregu. Nuk i nevojmë ju tregu. Ju të regon, sikur se andrën e mirë, s'ki nevoj gjithë kujtë mija kalzu, vetëm atat cële të dojnë, atyre e u kalzan. Apo në mi dojnë dhëndrit pa shami? Jo. Dhëndrit është pyetje vjera këto. Po. Se kur mund të dhëndrë, mund të me thonë edhe baldëska. Motra grus. Motra grus, s'ka nevoj me dojnë pa shami burët grus. A nëse është nana e grus, po lejohet. Po, thotë ju përshëndes juve dhe gjithë stafin. Një pyetje për hoxhën, shumë po mërzit, ne kam dy vllazni, nuk po flasin për 5000 euro. Çdo namaz që fali lutem Zotit mos më majtë hedhrim. Çfarë të veprojmë? Inshallah Allahu Azza wa Jall ta mundson me i pajtu edhe të bën të mundur që Allahu Azza wa Jall të arrij pajtimin e tyre në mënyrë më të mirë të mundshme. Nuk bën njeriu më i dhënë për botën, për jetën e kësaj bote, se është kalimtare gjithçka do të kalon. Zoti ja mundsoft ja Rabbi, që ata të pajtuhen edhe borçliu ta kthen borxhin ose ky që i ka hak, Allahu te bareku te ala te mund se t'ia fal. Amin. Sa ta bën ditën e xhumës kur do shkojmë para faljes së xhumës në xhami me i fal dy rekate apo si mundemi me bën njët dhe kur falmi të sunetit e drekës apo i gjendis a këndon çdo sunet ka një sure apo falet një si farzi vetëm dy rekatet e para aknojm sure si është dallimi dhe a mundemi në sejdë tek sunet kur jemi me bën lutje dhe është e pëlqyeshme.
Po, në sunet, për fillim nga pjesa e fundit. Po, sepse po, po. Lejohet në sunet me lutë Zotin madje edhe në gjuhën shqipe, në sejsde, për hallet dhe dertet e tua, që në farz do duhej me rezervu duan vetëm që shë ka po pejgamberi a.s. subhana rabbiel a'la. Pastaj a lejohet me falë suneti, suneti falët si kurse farzë, përveç se me njetë bëhet dalimi. Pastaj para se mu ullë, është suneti furt, mos mu ullë pa i falë dy rekate, nëse është drejt për drejt suneti namazit për kacë qofti këndia po drejt, atër nuk ka nevoj ato mi falë, se falët suneti dhe ajo është zamenësën me automatizëm, për nëse ko ku, atër mos ullë vla, pa i falë dy rekate, se është respekt dhe nderë për shpinë e Allahut me fillu hyrjen, me kam djath, me thonë bismillah, me folë dy reqate dhe me lutë Zotin se namazin, gjami edhe të njëtën ku atmosfera imanore që njeriu e përjetan në gjami do duhet komplet gjami e tjetë lidhje total me Allahun edhe qkyqje nga problemet e paraderes gjamis e kam fjallën kushtimisht të jetës se kësoj bote me gjitha të mirat apo të këshia të soja. E kumë lezu se nësa Allah dhe në me dhonë robit diçka inspiron mu lutë për atë gjë, sa është e sakt kjo? Kjo shumë është e vërtet. E ja mundëson Allahu Dhul Gjelal. Edhe deri sa Allah të ka mundësu ty me kërku falë për ti, kjo është isharet për Allahut se Allahu dhe me të falë e po ta mundëson ti me kërku falë ja ti. Pyetja e fundit, thotë kam një pyetje për Hoxhën, sot nuk më ka dalë gjumi me fal namaz natë as vitrin veç sabajna. Është dasht më parë me fal namazin duha apo vitrin mas lindjes diellit? Aha. Atëherë është dasht kë me këshull me rregullore, si mbas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, koha vitit ka kalu, nuk ka mundësi, përveç nëse ka pas mundësi me fal para namazit sabajt. Atëherë kish fal vitrin, sunetin e sabajt farzën. E sabajt. Po kjo po thot ti ka kujtu mas e ka folë sabajt, atër vetëm duhan. Qartë, hoqë falimderit shumë edhe për minutat shtetë se në e dhërove, Allah shpër tërë dhe një dhëraft. Shumë knatësi edhe për mu, e lusë Allah të na përdor, të na udhëzan në rrugën e ti, na ban të mundur që t'i gëzojmë njerëz edhe t'ja u largojmë dertët dhe galit e tyre mënyre më të mirë të mëshme. Allah unë na falët, Allah unë na mbuloft, Allah unë na pranoft, Allah unë na dasht, Allah unë na udhëzoft. Allahu na mbrojt për çdo të keqe. Amin. Të mëshme që vije si rezultat i gjunave tona, i pakujdisive tona, i lëshimeve tona, apo ndonjë kurthe të caktuar që nuk e dim kush pas Allahut, po të lëndë na që e kena Allahun. Qëndrim. Alhamdulillah. E kena një Zot shumë të mirë. E kena një Zot shumë dashur. Qëndrim o vëlla. E kena një Allah lëshkoman atij ku shumë fal. Shumë i dashur, i cili na don më shumë se sa nona që na don hip. Ma shumë se gjithë kush që e do të doshën e vetë, që kujdeset në ditë për ta. Ajo është Allah. Pra ndaj o njerëz, nëse më lejohet në disa sekonda, t'ju drejtuam vëllezërve dhe motrave tona, trajtoni njerëz me rahmet. Trajtoni njerëz me butësi. Mos i përjashtoni pej rahmetit të Zotit, se Allahu nuk e dënë këtë cilje. Ka qeni djetar Fudhajli ibn Ijadi, thot e kom su sabrën kur njeriu, kur eca tha për në gjami e po e ndëgjova një zhurëm në shtëpit kojshis. Kishë bo një problem një fëmije dhe iku për e shpije, nona e mbylli derën, deri se e më këthy për i gjami e tha i fëmi ish këthy e kishë në zonë gjumit të dera e shpis. Dikur e ka hapë derën nona, thot, hajtë biri hem hem rana flaj, e thash vetë me vete, si kur neve të nëndzin të gjumi, duke të rokit në dyrt e Allahot Azze Vëgjel, kur njëherë asë një dere Allahot nuk kishte me qëndru në byllur. Por shumë është interesant kjo, tash unë peshtoj edhe diçka, që Allahu asë një rëbë dhe vetin të rebeluar, nuk e ka përjashtun nga rahmetive. Për kunder, që nona shumë e dëne vladin e vetë, e ndo njëherë në një qast, për shkak lasdrimit të madh të fëmijëve, ndodh që sillet në mënyrë pak më agresive në një çast, por ti bie pishman. Zoti kur nuk sillet me agresivitet ndaj rrafëve të vet, qofshin ata të udhëzum apo të pa udhëzum. Prandaj aty ku shumë fal, po na vije Ramazani edhe 2 muaj, e na mundsoft Allahu që me mëshirën dhe aromën e tij imanore që ka filluar të lëshë rrezet e tij,
të ndikoj në dashurin dhe respektin reciprok mes njerëzve duke e synu kënaqësin dhe rahmetin e ti. Faleminderit shumë për ftesë. Faleminderit të juve, hoqë, për këtë fjalë të ata. Dashur miq, edhe një herë për fund, ju kërkojmë djerët shumë për telefonatat dhe për mesajet tjera të cilat nuk mundën të realizonim, por ka që kishim minuta në dispozicion, ma dje shtuam pak sa në që se kishtë interesim, kështu kërkojmë djerës. Mund të parashtrojmë pyeti në shala dhe javën tjetër ose të ejnë brëma rrëth këti orari. Me ka që po përmbyllim, në shala reprizën e këti misioni e të gjoni nesër duke filluar nga ora 11 mund të gjeni edhe në rjetët sociale në YouTube. Deri në takimet e radhës, mirëmbeqje, natën e mirë, selamu alejkum.